Shpëtim Gjika, kryetari i Bashkisë së Vlorës, përpos argumenteve që ai pritet të sjellë në gjykatën e Tiranës në favor të pafajësisë së tij, mund të ketë një dorë ndihmë edhe nga qeveria e kaluar, e drejtuar nga kryeministri Berisha. Vepra për të cilën akuzohet kreu i Bashkisë së Qytetit Bregdetar të Vlorës, falsifikimi i dokumenteve, është amnistuar bashkë me të gjitha veprat e tjera penale në amnistinë e iniciuar nga Berisha për të hyrë në fuqi në 28 nëntor 2012. Pikërisht klauzola e vendosur në ligjin për amnistinë për 100 vjetorin e pavarësisë, e cila ka hyrë në fuqi ditën kur u themelua shteti shqiptar nga plaku i Vlorës Ismail Qemali, sipas të cilës të gjitha veprat e përcaktuara në këtë amnisti, që janë proceduar para 30 shtatorit të vitit 2012, pushohet procedimi penal. Për më tepër, nuk nis çështja penale, është një shpëtim për Gjikën. Burimet saktësojnë se ardhja në Tiranë për gjykim e dosjes në ngarkim të kreut të Bashkisë së Vlorës, Gjika, me gjyqtarë dhe prokuror që janë jashtë ngarkesave lokale vlonjate, pikërisht në funksion të kalimit të çështjes drejt amnistimit ka ardhur, duke u mbështetur në ligjin e tyre në fuqi më 28 nëntor 2012, që amnistonte të gjitha çështjet që kishin të bënin me falsifikimin e dokumenteve. Ajo që mbetet mister është fakti se si do të paraqitet çështja e amnistimit të veprës penale të falsifikimit. Njëri ndër variantet më të mundshme është që në përfundim të hetimit të gjitha anekseve të tjera të veprës penale me lejet e ndërtimit në bregdetin e qytetit të Vlorës, vetë organi akuzës apo edhe gjykata mund të heqin dorë nga shqyrtimi i dosjes në ngarkim të kreut të Bashkisë së Vlorës Shpëtim Gjika. Edhe në këtë rast mbyllet çështja për të referuar amnistisën 100 vjetorit të pavarësisë. Por në rast se kërkohet nga vetë Gjika referenca ndaj amnistimit të 100 vjetorit të veprës penale të falsifikimit të dokumenteve për të cilën ai akuzohet, atëherë vërtet nuk do të ketë kosto ligjore, por kostoja politike do të jetë jo fort e lehtë për të. Pasi pavarësisht fotos miqësore postuar dhe në Facebook me kryeministrin Edi Rama, vetë Gjika do të ketë një rënje të krediteve politike deri në dorëheqje nga posti nëse pranon falsifikimin dhe çështja mbyllet me amnisti.